Dashuria ka shumë vlerë. Edhe më e çmueshme se dashuria s'ka kur gjë në këtë jetë. Po dashuria është sikur lulja. Po? Kur e ujit lulen, aja vetëm rritet edhe qel. Edhe dashuria nëse e mban me shpirt, me zemër, edhe ajo lulzon. Gjithherë. Ti thua që kur di me dhanë dashuri, jep vëmendje, jep kujdes, ajo rritet si një lule, tamam, shumë mirë e përshkrove. Ti thua dhe vetëm mjafton vetëm dashuria. Po, normal kur është respekti, dashuria është pak e dallueshme prej respektit, se ndoshta njerëzit i respekton, se janë ot më të moshur, si kem herë që thamë për vjera, vjerrije, sane. Po, respekti është respekt që i respekton, po dashuria është në kuptimin e çiftit që kem të folë më herët, ajo është dashuria që lulëzon. Po, pra. Edhe une i kam 2 djemë, edhe përsi vjerë hala nuk e mbove, shpresoj të bona vjerë, ma shpejt, aman vajza nuk kam veç e paramendoj sot ta kam atë re, do e respektoj, do e du me gjithë shpirt si vajzën tem. E dashëm vjen shumë mirë me ndëgju kështu. Edhe beso që se djali i vogli e ka një dashur, kur e shoh ato shpirti më del nga zemra, beson, edhe s'di sa kam, po nuk është shqiptare, po atë shumë që më pëlqen, kur e shoh sytë e djalit tem që shkëlqejnë, kur e kqyr në sy, atë vajzë, o zoti madh, mu zemra më del për vendit. Edhe besoj që qatë shumë e du ato, s'di, kur e shoh djalin tem që është aq i lumtur me ato, pse mos ta du edhe në ato. Po pra, kështu do të ishte për gjithë. E dashur, faleminderit shumë. Shumë faleminderit për juve. Çdo ditë ju ndëgjoj, çdo ditë ju shiqoj, besoj kam kohën e pri punës kur vi, çdo